Shtampa e ekslibris ose thëndryshe vula e fajkonicës prej sot do t'jetë pasuri e bibliotekës kombëtare. Shtampa dhurat nga Katedrale e Shëngjergjit dhe Biblioteka e Fanolit në Boston, ju besua ministrit të jashtëm Ditmir Bushati të sillen në Shqipëri gjatë vizitës së tij të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky ka qenë edhe amaneti lënë nga shkrimtari fajkonica. Këtë vit në 18 nëntor do të bëjmë për herë të parë në Tiranë samitin e diasporës, me disa tryeza dhe një tematikë që gjatë gjërë ku pjesa e dimensionit kulturor është një prej këtyre çështjeve. Ishte një nderi madh për mua edhe dorëzimi i shtampës së fajkonicës dhe jetësimi një prej amaneteve të tij më kryesore që kjo shtampë të depozitohej dhe të vendosej pranë bibliotekës kombëtare. Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaru theksoi se kjo shtampë është edhe një simbolik e veçantë se si diplomacia shqiptare promovon kulturën. Deri sot kemi treguar që ajo çka ne kemi ditur të eksportojmë më mirë dhe t'i tregojmë më mirë botës, por edhe ta tërheqim botën drejt nesh, është pikërisht kultura. Simbolika e ekslibris, e kësaj shtampe të fajkonicës me atë që e krijoi, me faktin që vjen pikërisht në vitin 2016 përmes ministrit të jashtëm dhe pikërisht në prag të një samiti të diasporës, ku ne duam të krijojmë këtë lloj sinergjie midis mendjeve shqiptare, pavarësisht se ku do ndodhen. Shtampa me një realizim unik artistik përbëhet nga dy gërma platini, FK, që përfaqësojnë artin e tipografisë koniciane të Albanias, si dhe nga 10 gjarpëri në pozicione të ndryshme që rrethojnë inicialet e emrit të fajkonicës. Shumë shpejt edhe librat e bibliotekës së shkrimtarit Konica, sipas amanetit të tij, do të kthehen në vendlindje.